Barack Obama kërëson anketat e opinionit publik të cilat e rendisin në krye me tre pikë diferencë në i rivalit republikan në garën për shtëpin e bardhë, por me zgrave të pamartuara, a i gëzon dy fishin e mbështetjes krasuar me Mitt Romnin. Sondajji me i fundit i zhvilluar nga Universiteti Queen i Pjak i e presidentit 26% të votave, nërsa ish guvernatorit të Massachusetts 23%. Anketa i zhvilluar pak për para kësaj të fundit nga Washington Post dhe rjeti televizive ABC, Trekonte se të dy kandidatët gëzojnë për shtetet barabart prej e 27%, edhe pse shumë është bërë për të ngushtuar hendekun gjinor dhe mënyrën se si mërë shtysë fushat e Obamas nga e përsia e ti me zvotuese dhe femra, hendeku martesor është aktualisht më i thele më dome thënës, deklarojnë ekspertët dhe politikës, dhe është ta kanë betur më pak se 4 muaj nga dita e zjedjeve të gjashë nëntorit të dy kandidatët po shtojnë aktivitetet e fushatës, veçanarish në një numër shtetesh që pritet të përcaktojnë rezultatin.